këtë herë me meteoral për të mësuar se cilat do të jenë temperaturat për ditët në vijim, për ditët e fundit të gushtit. Do të lidhemi me Adiola Bamin. Adiola, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë moti do të kemi për ditët në vijim? Në fakt, pritet që sot mbetemi me motë të thjellët për zonat e ulta të Bregdetarën, ndërsa pas mesditës pritet vetëm rreshje të pakta dhe të izoluara në zonat malore të territorit shqiptar. Dita e martës ajo që do të na sjellë një sistem pranësirash në veri të vendit dhe shumë pak në zonat qendrore, duke na sjellë gjatë paradites rrepeshja afatshkurt trashëgiu në zonat veriore deri perëndimore dhe shumë pak rreshje pritet në zonat qendrore. Por që orët e pas ditet do të na sjellin përmirësim gradual të kushteve të motit, duke bërë që duke filluar nga e mërkura dhe në vijim të kemi motë të thjellët dhe rritje graduale të temperaturave. Gjatë ditës së sotme temperaturat do të vijnë të mbeten të larta, ku vlerat maksimale parashikohen 38 apo 39 gradë Celsius. Dita e martë do të na sjellë një rënje me të paktën 3 gradë gjatë vlerave të mesditës, ku maksimumi parashikohet jo më shumë se 36 gradë Celsius. Ndërsa duke filluar nga e mërkura dhe ditët e fundit të muajit gusht, do të kenë temperatura rreth vlerës 37 apo 38 gradë Celsius. Kështu që gushti do të mbyllet me motë të kthjellët dhe temperatura relativisht më të larta se vlerat normale klimatike. Pra për gjithë ata që kanë planifikuar detin, plazhin, gushti do të mbyllet me temperatura të mira dhe kushte atmosferike të mira. Po, do t'jetë mëse i pavoshëm për ata që kanë lënë pushime djathën e fundit të muajit gusht, pasi do t'kemi jo vetëm diell, por edhe temperaturat e larta. Adiola, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit juve.